Kryekuri Elektorali i Ilir Metës dhe i Lëvizjes Socialiste për Integrim ka kaluar në Burrell. Meta u shprej sigur për fitoren e LSI-s në mitingun e organizuar në sheshin qendror të qytetit, pasi sipas tij kjo do të ndodhë për programin që ka kjo forcë. Unë jam i bindur se të majtët dhe progresistët, në matë dhe në të gjithë Shqipërinë, do të votojnë për LSI dhe Ilir Metën, sepse sot, vetëm LSI dhe Ilir Meta kanë një projekt të qartë, integrues për të gjithë të majtët, për të gjithë shqiptarët dhe për Shqipërinë në Europë. Ne do të bashkëpunojmë me të gjithë në mënyrë që në 29 qershor të fillojmë ndërtimin e një majorance solide dhe efikase të majtë progresiste për qeverisur Shqipërinë që standardet europiane të jenë këtu në matë, të jenë në Dibër, të jenë në Buqizë dhe që fëmijët tanë të mos ndrojnë më që të largohen nga dheuin i dashur. Ilir Meta deklaroi se LSI-a do të nxjerrë bujqësi nga kriza, duke përgjysmuar importet ushqimore brenda 4 vitesh. Meta sqaroi se fal subvencioneve në bujqësi e blegtori dhe ngritjen e industrisë agropërpunuese, shqiptarët më 2013-ën do të kursejnë 300 deri në 400 milion euro.